25 prili është një datë e rëndësishme sepse do të ndaj të mirën nga e keqja. 25 prili është e rëndësishme se do të nari bashkoj për sëri me pjesën e përparuar të Europiane për të bërë Shqiprin pjesë të Europës. Dhe unë kam bindjen që me reforma thella, me një qeverisje drejt, që buron nga vota e Shqiptarve, qeveris me për interesin e Shqiptarve, pa dyshim brënda 4 vjeqarit par dhe të bëjë Shqiprin vëndantartë bashkimit e Europian, Falë reformave që kanë rrath parë interesin komtarë si prioritet, interesin e Shqipëris, luftën kundër krimit organizuar, kush mohon nuk ndërton. Dhe Edi Rama këtë bëri, vetë të mohoj. Nga nga tjetër, Edi Rama shkatroj konceptin e shtetit. Dhe ka rritur sot, tjetë vetëm aji që nuk pyët asë për parti socialiste, asë për qeveri, asë për parlament, asë për gjyqësor. Historia e ka vendosur djathën në anën e dur, atje ku ka qenë interesi në komtarë. Dhe këtu duhet që partia demokratike, partia rublikane dhe gjithë e djata ti thras kujtes vetë historike. Historie e djates ka filluar që në kone e komunizmit, me gjithë ata që u persekutuan nga sistemi komunist, me gjithë ata që u shpronsuan nga sistemi komunist, me gjithë ata që besuan në zotë në kone sistemi komunist. Ata njërës të cilët me besimin në zotë, dini dërtoni shpres dhe besim të kënjërësit u sakrifikuan me qindra klerik, duhet pa tjetër që të angazhojnin politik. është jërë zakonisht e rëndësishme. Politika është një mardhënje e domozdoshme një shëqëri demokratike për të vendosur dhe për ndryshuar dhe më mirë të jemi aktor se sa të bëhemi spektator tjetës tonë. Kush nga ne do të asodis fatin e vetë? Në qovë se të do jemi viktim të tjerë do vendosim për ne. Në qovë se do debatojmë, me njëri tjetëri, do angazhovim politik, atëre pa dyshim që kemi mundësi të vendosim për fatin ton, edhe për fatin e familjeve tona, të njerëzve tanë dhe të qëkjëri shqiptare. Pra ndaj unë jam i lumtur dhe e them me sinceritet që shikoj gjinon dhe shumë të rinjë të cilë të bashkojnë në rukëtimin politik për të bashkojnë shqiptarët dhe Shqipërisë Europianë.